Përshëndetje të nderuar televizionistë, këto janë lajmet orës 16 këtu në Klan Plus. Ju njohim fillimisht me titujt kryesor. Ministeri në Drejtorinë e Kadastrës në Vlorë në 9 muaj janë ndërhequr plot 7 drejtorë. Më i fundit Viola Hima i qëndroi vetëm 2 ditë zyrtare në punë. Jo zyrtarisht, mësohet se drejtuesit largohen pasi nuk mund të regjistrojnë pronat grabitura me gjyqe të korruptuara apo me dhunë. 21 të prekur të rinj dhe 2 viktima. Ky është bilanci 24 orëve të fundit nga fronti i luftës me Covid-19. Të 2 personat që kanë humbur jetën vuanin edhe nga sëmundje të tjera të rënda. Mali Zi njofton zyrtarisht se e quan të përfunduar betejën me virusin duke i hapur dyert të turizmit. Me gjithë premtimet për plazhe masive publike, sërish edhe me vendimin e ri, 80% e rërës do të jetë private dhe 20% publike. Në të gjithë vendin do të ngrihen 118 stacione plazhi që do të shërbejnë për menaxhimin e turizmit dhe ofrimin e shërbimeve urgjente të sigurisë dhe shëndetësisë. Presidenti Trump deklaroi se do të nxjerrë ushtrinë në rrugë për të dhënë fund dhunës dhe për të rikthyer normalitetin në shtete dhe qytetet ku sundon kaosi. Por deklarata e tij ka dhënë një tjetër hop protestave që tashmë janë shndruar në platëshkitje dyqanesh dhe djegje makinash. Hyje të muzikës dhe sportit në vend të fotove. Në rrjetet e tyre sociale kanë postuar një sfond të zi në shenjë nderimi për George Floyd, ndërkohë që në shenjë solidariteti janë mbyllur dyqanet dhe shumë shtete amerikane. Fushatës së solidaritetit i janë bashkuar edhe shumë futbollistë. Barazi gjinore të detyrueshme edhe në futboll. Federata shqiptare urdhëron të gjithë klubet e kategorisë superiore që pranë skuadrave të tjera zinxhir të krijojnë edhe skuadrat e futbollit të vajzave. Federata ka përcaktuar edhe nivelin bazë të pagës së futbollistëve femra. Dhe tani do t'ju njohim më gjërësisht hipoteka e Vlorës sërish pa drejtues. Viola Hima, e komanduar si drejtore e institucionit, qëndroi në detyrë vetëm 2 ditë. Ajo është dorëhequr mëngjesin e sotëm, ndërsa u emërua të premten. Hima bëhet kështu e 7-ta drejtuese e hipotekës që largohet që nga shtatori vitit të kaluar kur sagën e dorëheqjeve e nisi Floriana Limadi. Pas tij drejtorët e tjerë kanë qëndruar me ditë, javë apo edhe muaj e më pas janë larguar. Shkak për këtë situatë në kadastrën e Vlorës besohet se janë pronat në Bregdetin e Jonit. Sipas burimeve jo zyrtare mësohet se ka një sër pronash të cilat janë rikthyer përmes vendimeve të dyshimta të gjykatës duke prodhuar konflikte të rënda mbi pronësinë. Regjistrimi i tyre në hipotekë, më shumë se një çështje ligjore, duket se është ndruar në përplasje mes pretenduesve të pronave, të cilët shpesh janë njerëz të botës së krimit. Për Partinë Demokratike, kjo është dëshmi e luftës mes bandave për të grabitur tokat në Bregdet. Megjithse shifrat e dhunës në familje për vitin 2020 janë ulje, numri i tyre vijon të jetë në shifra alarmante. Sipas një raporti të paraqitur në Komisionin e Sigurisë, çdo ditë në vendin tonë raportohen në polici mbi 10 raste të dhunës familjare. Në 4 muajt e parë të 2020-s, minimalisht çdo ditë janë denoncuar mbi 10 raste të dhunës në familje. Ndërkohë që gjykatat çdo ditë kanë lëshuar 6 urdhra mbrojtjeje për viktimat e këtij fenomeni. Këto janë shifrat e raportuara nga zëvendës Ministre e Brendshme në Komisionin Parlamentar të Sigurisë. Rastet evidentuara gjithsej në vitin 2019 1489 raste, ndërkohë që në vitin 2020 kemi patur 1207. Lidhur me kërkesë pa ditë për urdhrat e mbrojtjes dhe urdhrat e mëhershme të mbrojtjes, në vitin 2019 kemi patur 906 raste dhe në vitin 2020 kemi patur 725 raste. Sipas Kukos, pavarësisht se ka një ulje të shifrave në krahasim me 2019-ën, kjo mund të ketë ardhur dhe nga frika e denoncimit për shkak se qytetarët ishin të izoluar për gati 3 muaj, por një sukses për të është fakti se gjatë kësaj periudhe nuk ka pasur asnjë viktim të dhunës në familje. Kemi hasur një ulje të raportimit të dhunës në familje gjatë periudhës së Covidit. Kemi bërë vazhdimisht apelin ton në media, por gjithashtu dhe në terren, që të mos ketë as edhe një lloj intimidimi nga situata e krijuar nga masat kufizuese të vendosura nga policia.
Deputetët kanë kërkuar një interpelancë edhe për rastin e 15 vjeçares, e cila u abuzua seksualisht nga 65 vjeçari roja i shkollës. Ndërkohë që kanë kërkuar dhe shkarkimin e menjëhershëm të drejtorit të përgjithshëm të Policisë së Shtetit, Ardi Veliu. Të gjithë neve si komision dorëheqim minimalisht ose t'i kërkojmë në mënyrë zyrtare si komision qeverisë që ta largojë një orë përpara këtë zotëri që normalisht e ka thyer uniformën e Policisë së Shtetit. Kryetaria e komisionit Ermonela Felaj tha se do të kërkohet një interpelancë tjetër për këtë rast, për të parë se si ka funksionuar dhe mekanizmi i referimit të dhunës. Por çështja në fjalë fakt nuk ka lidhje me çështjen për cilën ne kemi hyrë sot. Zonja kryetare. Zëvendës ministren, kështu që në respekt të komisionit dhe të gjithë kolegëve, unë do të marr të gjitha masat që në një seancë tjetër ne të kemi të gjitha përgjigjet e pyetjeve tuaja. Biznesmeni shqiptar Sinan Idrizi rrezikon 10 vite burg për akuzën e mashtrimit. Prokuria e Stambollit ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar dosjen në gjykatë me akuzën e mashtrimit të kualifikuar bashkë me kërkesën për një dënim me 10 vite qeverie për Idrizin. Ai u padit nga ish presidenti i Galatasaray, biznesmeni i njohur si afërt me presidentin Erdogan, Adnan Polat, se ka mashtruar me 3.5 milion dollar si ka parë për blerjen e një kompania karburantesh në vendin ton. Idrizi pritet që të thirret në ditët në vijim nga gjykata e Stambollit për të njohur me masën e sigurisë. Kujtojmë që Idrizi ka bërë një padi në organet turke pasi e akuzon Polatin për prishje të imazhit dhe se nuk i është përmbajtur marrëveshjes së nënshkruar. Në qëndrimet publike në Shqipëri, Idrizi ka pohuar se nuk ka shkelur asnjë ligj dhe se gjyqi në Stamboll do ta nxjerrë të pastër. Pas dështimit të konsensusit në mbledhjen e SHN-s të Këshillit Politik, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë kërkuar që tryeza për reformën e re zgjedhore të mbahet sërish sot në orën 17, por ende nuk ka asnjë sinjal nëse mazhoranca do t'i përgjigjet kësaj ftese. Ndërkohë, në këto momente, përfaqësuesit politik për reformën janë duke zhvilluar një takim në ambasadën amerikane. Presioni ndërkombëtar po shtohet mbi Gjiknurin, Bylykbashin, Vasilin dhe Ajdarin për të arritur këtë orë një marrëveshje për reformën e re zgjedhore pas dështimit të 31 majit. Ambasadori Hakim dhe ambasadori Soreka për rreth 2 orë përpoqen pa rezultat, që të bindin palët që ende këmbgulin për Komisionin Zgjedhor me njerëz të administratës shtetërore në identifikimin dhe votimin elektronik të votuesve në qeverinë tranzitore, si dhe për ndryshimin e sistemit me lista të hapura për deputet. Paralelisht me deklaratën e kryeministit shqiptar se ai dhe mazhoranca e tij do të miratojnë në parlament reformën dhe duan depolitizim të komisioneve zgjedhore, komisioneri për zgjerimin Oliver Varlehi kërkoi që të mos ndërmerren vendime pa konsensusin e të gjitha palëve. Kam marrë disa informacione rreth dështimit për të arritur një marrëveshje për reformën e re zgjedhore në Shqipëri. I inkurajoj të gjitha palët, brenda dhe jashtë parlamentit, që të bëjnë sërish përpjekje dhe të arrijnë në marrëveshje. Kjo është një reformë e rëndësishme që duhet të realizohet. Pa të është shumë e vështirë për të ecur përpara dhe do të ishte për të ardhur keq që të çojë dëm ky rast që ne kemi për të bindur shtetet anëtare të BE-s. Kështu që i kërkoj të gjithëve të punojnë për një marrëveshje. Ne kemi nevojë për atë marrëveshje dhe shpresoj që kjo marrëveshje të realizohet në orët apo ditët në vijim. Kjo është thelbësore. Pas këtij apeli kreu demokrat Basha u shpreh se opozita është e gatshme për të përmbyllur procesin me garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Marrëveshja konsensuale mbi reformën e re zgjedhore është kushti vendosur nga Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave, por palët ende nuk po gjejnë gjuhën e përbashkët. Partitë nuk e ndryshojnë sistemin zgjedhor, por as qytetarët nuk mund të shprehen përmes një referendumi për këtë çështje. KQZ ka rrëzuar kërkesën e një grupi aktivistësh të shoqërisë civile për organizimin e një referendumi me pretendimin se është jashtë kompetencave ligjore. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka rrëzuar kërkesën e një grupi aktivistësh të shoqërisë civile për të ndryshuar ligjin e referendumeve dhe në këtë mënyrë të sistemit aktual zgjedhor me lista të mbyllura për deputet. Sipas socialistëve në KQZ, kjo nismë ishte në tejkalim të procedurave ligjore. Po je këtu ligji të ndalon, të abstenosh. O je pro, je kundër. Jo, më fal. Po si jo? Jo, më fal. Me rekordin dhe thoje. Jo, po tani
S'ka nevojë të ngrem zërin e parë punës, se kemi Ose po e ligjet bën me përpara. të zënë tash sigur. Më fal, të lutem, këto opinione janë jashtë tavolinës. Okej, un kam ligjin përpara. Ka procedurë paraprake dhe unë nëse procedurë paraprake, unë e kam vënë votën time në këtë procedurë. Në këtë proces që ka nisur, unë e dhash votën time, propozova një shtyrje të kësaj në bazë kodit procedurës dhe unë kam votuar, nuk jam abstenim. Dy kolegët janë për ndërprerjen, për mosmarrjen fare në shqyrtim të kësaj çështje dhe për t'u rikthyer kësaj çështje në janar me gjas komisioni i ri qendror i zgjedhjeve që do të dali pas reformës përkatëse. Denara, ta marrim me qetësi. Ishte një propozim që nuk mori votat e duhura. Sot dhe në çdo rast vazhdojnë procedurat e mbledhjes. Ish kreu KQZ-s Kristaq Kume, së bashku me 11 aktivist, kërkonin që çështja e ndryshimit të sistemit zgjedhor të mos u lihet në dorë partive politike, por populli të vendosë me referendum. Sipas kësaj mënyre të zbatimit të ligjit ose të pjesës për referendumet, i bie. Lutem zot që në Shqipëri të lutem. Po jemi le ta dëgjojmë, le ta transmetojmë mendimin tim. Ju ftoni të dëgjojmë ligjin dhe po shkelni ligjin. Po, jo nuk po shkel ligjin fare. Nuk e keni të drejtën e fjalës. Por zotni, sipas jush i mbetet që referendume mund të bëhen vetëm ato që propozohen në 1 janar dhe përfundojnë gjithë procedurat në mars. Zoti Kume, lutem mos asnjërs bëj referendume. Të lutem. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese se dekreti i Thaçit për të formuar një qeveri tjetër, nesër në Parlamentin Kosovar pritet të votohet edhe qeveria e re drejtuar nga Abdullah Hoti i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në bashkëqeverisje do të jetë edhe AK, nisma dhe partitë e minoriteteve. Qeveria e re e Kosovës e drejtuar nga Abdullah Hoti i LDK-s pritet të votohet të mërkurën në orën 11. LDK pretendon se i ka votat për votimin e qeverisë. Shefi i këtij grupi parlamentar Arben Gashi, pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ka thënë se për çështje të votave nuk kanë biseduar me asnjë deputet të PDK-s. Parti kjo, e cila do të vazhdoj të mbetet në opozit bashkë me LVV-n, nëse qeveria Hoti nesër i merr votat e mjaftueshme. Ne jemi të bindur që kemi votat e mjaftueshme për të formuar qeveri. Po në fundit është e drejtë e deputetëve, ndërsa ata nuk binden, mendojnë që ka opsione tjera më të mira, plotësisht e respektueshme si vullnet. Ndërkohë lëvizjave të vendosje ka nisur mbledhjen e nënshkrimeve për peticionin Duam zgjedhje. Peticion ky, i cili online ka nisur më 30 maj. Mbledhja e nënshkrimeve potencialisht është menduar që të zgjatë 30 ditë, pra 1 muaj, dhe pas 1 muaji do të dalim me numrin e nënshkrimeve që do ta mbledhin për këtë. Deri tash janë mbledhur rreth 50.000 nënshkrime. LDK-ja synon të bashkëqeverisë me AAK-n, nismën dhe listën serbe, derisa AKR-ja ka premtuar se do të votojë për qeverinë Hoti, por nuk do të jetë pjesë e saj. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Presidenti Trump ka vendosur të mos lejojë më take-outsin dhe shkatrimin që ka përfshirë Shtetet e Bashkuara. Ai deklaroi se do të nxjerrë ushtrin në rrugë për të rivendosur rendin dhe sigurinë për qytetarët, por deklarata e tij ka dhënë një tjetër hovë protestave që tashmë janë shndruar në plaçkitje dyqanesh dhe djegje makinash. I swore an oath to uphold the Presidenti Amerikan Donald Trump ka vendosur të ndërhyjë me dorë të fortë për të vënë rregull në vendin e përfshirë nga kaosi dhe dhuna. Përballë gazetarëve ai bëri një kërcënim të hapur ku deklaroi se do të angazhojë ushtrin për të dhënë fund dhunës në të gjithë vendin. New York's finest have been hit in the face with Të gjithë amerikanët me të drejtë u trishtuan dhe u revoltuan nga vdekja brutale e George Floyd. Por ne nuk mund të lejojmë që thirrjet e drejta dhe protestuesit paqësor të mbyten nga një turm e zemëruar. Viktimat më të mëdha të trazirave janë qytetarët paqëdashës në komunitetet tona më të varfra, dhe si president i tyre, unë do të luftoj për t'i mbajtur ata të sigurt. Menjëherë pas fjalimit të Trump, lagjet më të famshme në Manhattan ende të mbyllura e premasave të bllokimit dhe izolimit për shkak të pandemisë janë sulmuar, vandalizuar dhe pleçkitur. 2 persona janë qelluar për vdekje gjatë protestave që po mbaheshin në Cicero, Illinois, duke e çuar në 5 numrin e protestuesve që kanë humbur jetën. Vandalizëm, biznese të shkatruara, ndërtesa dhe makina policie të djegura janë këto pamjet që po bëjnë xhirën e rrjetit pas vrasjes së afroamerikanit. 800 anëtar të gardës kombëtare do të dërgohen në Washington për të ofruar ndihmë në ruajtjen e sigurisë. Kreu i SBA-ve kërkoi nga kryebashkiaku dhe kurvenatorët që të marrin masa të menjëhershme për të menaxhuar situatën. Vdekja e afroamerikanit George Floyd ka shkaktuar protesta të dhunshme në shumë qytete amerikane.
Aktualisht New Yorku dhe Washingtoni janë vendosur në shtetërrethim. Autopsia private për vdekjen e George Floyd tregoi se ai ka humbur jetën si pasojë e asfiksisë. Sipas familjes së afroamerikanit, mjekët kanë thënë se ai ka vdekur nga shtrëngimi i gjurit nga polici i Minneapolisit. Yjet e muzikës dhe sportit në vend të fotove në rrjetet e tyre sociale kanë postuar një sfond të zi në shenjë nderimi për George Floyd, ndërkohë që në shenjë solidariteti janë mbyllur dyqanet në shumë shtete amerikane. Vdekja e George Floyd ka krijuar një solidaritet shumë të madh. Për këtë arsye, një pjesë e madhe e yjeve të Hollywoodit, por dhe jo vetëm në rrjetet e tyre sociale janë mbushur sot me postime me ngjyrë të zezë. Në hashtagun Blackout Tuesday, Rihanna, Michael Jordan, Kendall Jenner, institucione siç është Muzeu Metropolitan i Artit, apo dhe biznese si Savage & Fenty e të tjerë, kanë publikuar sot foto me ngjyrë të zezë, si një ditëzie pas vrasjes së George Floyd, nga një efektiv policie që i vendosi gjurin në qafë. Blackout Tuesday është thirrja e fundit që po ndërmerret kundër racizmit, i cili sot më shumë se kurrë ka nevojë për më tepër vëmendje. Në shenjë proteste, këtë të martë të gjitha dyqanet, madje dhe ato online, markat e njohura ndërkombëtarisht e të tjerë nuk do të shesin asnjë produkt. Jo vetëm kaq, por edhe videolojrat, të cilat janë ndër më të preferuarat në të gjithë botën, sot janë bllokuar. Edhe vetë rrjeti social Instagram ka bërë thirrje në profilin zyrtar që të shpërndahen sa më shumë foto të tilla të zeza, si një formë për të shprehur kundër racizmit. Ne ju dëgjojmë, ju shohim dhe jemi me ju. Ne qëndrojmë kundër racizmit. Ne qëndrojmë me të gjithë ata që po punojnë për drejtësinë në nder të George Floyd, Breonna Taylor, Ahmaud Arbery dhe shumë të tjerë, emrat e të cilëve nuk do të harrohen. Kemi parë që komuniteti i Instagramit ka fuqinë të sjellë ndryshim domethënës, shkruhet në postim. Ndërkaq, Facebook ka premtuar $10 milion për t'i dhënë fund padrejtësisë racore. Shumë emra të njohur të muzikës, kinematografisë apo modës janë bashkuar kësaj thirrjeje, e cila po zgjerohet tani mban botës. Një ditë më parë, modelja Chrissy Teigen dhe çifti i famshëm Blake Lively dhe Ryan Reynolds dhuruan nga $200,000 për të shtyrë organizatorët e protestave për vrasjen e George Floyd, që të vijojnë me kryengritjen e tyre. Njëzet të prekur të rinë dhe 2 viktima, ky është bilanci i 24 orëve të fundit nga fronti i luftës me COVID-19. Të 2 persona që kanë humbur jetën vuanin edhe nga sëmundje të tjera të rënda. Në 24 orët e fundit kanë dëruar jetë 2 persona, ndërkohë që numri total i viktimave nga COVID-19 në Shqipëri është 33 persona. Por shifra ende nuk është zyrtarizuar. Ajo mund të jetë edhe më e lartë, pasi në disa raste po bëhet ende vlerësimi për shkak se viktimat nuk kanë pasur simptoma të COVID-19. Një prej pacientëve ndoroi jetë mëngjesin e sotëm në spitalin infektiv. 62 vjeçari ishte bartës asimptomatik i COVID-19. Shkaku i humbjes së jetës sipas shërbimit infektiv është ciroza hepatike e stadit të fundit. Nga 240 persona që janë testuar ditën e fundit, 21 kanë rezultuar të infektuar me koronavirusin e ri. Prej tyre 6 janë personel shëndetësor. Përkatësisht 14 në Tiranë, 3 raste në Krujë, ndërsa në Durrës, Shkodër, Kamës dhe Mallakastër kemi nga 1 rast të prekur me COVID-19. Janë testuar 45 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 6 raste të reja. Numri të shtruarve ka pësuar një ulje nga 31 që ishin ditën e djeshme. Po trajtohen 27 të prekur në spitalin infektiv, nga të cilët 4 janë terapi intensive dhe 1 prej tyre është i intubuar. Sipas autoriteteve shëndetësore, 240 persona janë aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Ndryshe nga vendet e tjera që kërkojnë analizën e COVID-19 të 4 ditëve të fundit, Kryeministri Edi Rama deklaroi se pas hapjes së kufinëve toksor nuk do të kërkojë asgjë nga këto. Sipas Kryeministrit, testi nuk është tregues, pasi qytetarët që vinë në Shqipëri mund të jenë infektuar brenda asaj dite. Kryeministri Edi Rama e ka këshilluar qeverinë kosovare të Albin Kurtit që të mos bëjë testime për COVID-19 në kufi apo të kërkojë vetë karantinim. Kjo nuk do të funksionojë për turistët që vinë drejt territorit të Shqipërisë. Mendoj që autoritetet e Kosovës i kanë gjitha mundësitë që ta lehtësojnë këtë proces për qytetarët shqiptarë që shkojnë në Kosovë, siç është pas një kusht dhe pas një kërkesë të tepërt përveç ardhjes me targa të rregullta, hyrja në Shqipëri nga qytetarët shqiptarë të Kosovës.
Rama po ashtu ka deklaruar se nuk do të ketë shtyrje të gjendjes së jashtëzakonshme në vend, por vetëm disa masa shtrënguese që do të zbatohen vetëm nëpër plazhe. Ne i kemi hapur kufit, ne nuk do bëjmë as tampona, as detyrime për vetë karantinim të atyre që hynë. Është e kotë, është komplet e kotë. E njëjta situatë prej 2 ditësh në kufirin Kosovë-Shqipëri. Janë të shumë të qytetarët që janë kthyer në pikën kufitare të Morinës pasi nuk kanë patur dokumente që vërtetojnë bërjen e testit për COVID-19. Policia ka zbatuar edhe sot urdhrin e Ministrisë së Brendshme të marrë pas hapjes së kufinëve një ditë më parë. Autoritetet në Kosovë kanë bërë edhe një herë të ditur se paraqitja e dokumentit është e nevojshme. Qytetarët që duan të futen në Kosovë, nëse nuk e kanë testin, do të futen në karantinë 7 ditore. Ky vendim i institucioneve të Kosovës ka indinjuar qytetarët të cilët e kundërshtojnë, ndërsa nga kjo kërkesë krijohen ratë të gjata të udhëtarëve. Të njëjtën masë ka vendosur edhe Mali i Zi, si edhe të gjitha vendet europiane, veç Slovenisë. Në Malë të Zi janë krijuar kushtet që të deklarohet përfundimi i epidemisë së koronavirusit. Këtë e ka bërë të ditur Senat Begiç, ndihmës drejtori i Institutit të Shëndetit Publik në Podgoricë. Megjithatë, ai ka lënë të kuptohet se disa nga masat parandaluese për përhapjen e sëmundjes do të mbeten në fuqi. Mali i Zi duket se ka përqen pas Slovenisë, vendi i parë nga Ballkani Perëndimor që do përshëndetet edhe zyrtarisht me pandeminë e koronavirusit, që në këtë shtet prej rreth 600.000 banorësh mori jetën e 9 personave. Është doktor Senat Begiç, një ndër drejtuesit e Institutit të Shëndetit Publik, ai që e ka paralajmëruar këtë mundësi mëngjesin e së martës, duke thënë se asdje nuk ka pasur raste të infektuarve brenda 2 periudhave të inkubimit. 2 inkubime para se të reja flasin se me të vërtet janë pjekur kushtet që epidemisë t'i jepet fund. Ka deklaruar Begiç për televizionin shtetëror malazes, duke tërhequr vërejtjen se prap disa masa, varësisht nga gjendja në terren, do të mbeten në fuqi. Zyrtari i shëndetësisë malazeze ka rikujtuar se hapja e kufive rrit shkallën e rrezikut gjithnjë, përderisa epidemia të mos shuhet në mbar botën. Por ai la të kuptohet se tani është më lehtë për shkak se si kundër u shpreh, e dim se me çfarë kundërshtari kemi të bëjmë dhe jemi më të përgatitur për të përballur me të. Rrjedhimisht nga paraqitja e virusit COVID-19 në gjysmën e 2 të muajit mars, Mali i Zi ka të regjistruar 324 të infektuar dhe 9 viktima. Qeveria nga dje ka shpallur fillimin e aplikimit për ata që duan të menaxhojnë hapësirat në plazhe, me gjithë premtimet për plazhe masive publike, sërish edhe me vendimin e ri 80% e rërës do të jetë private dhe 20% publike. Në gjithë vendin do të ngrihen 118 stacione plazhi që do të shërbejnë për menaxhimin e turizmit dhe ofrimin e shërbimeve të sigurisë. Qeveria ka miratuar rregullat e reja dhe kushtet që duhet të plotësojnë subjektet për ushtrimin e veprimtarisë së stacionit të plazhit, nga Velipoja deri në Ksamil. Në total në mbar vendin janë 118 stacione plazhi. Për shkak të situatës së shkaktuar nga COVID-19, sezoni turistik në vendin tonë zgjatur deri më 15 nëntor 2020. Prej ditës së djeshme, subjektet kanë nisur aplikimin online në Albania për të pajisur me lejen përkatëse për të fituar të drejtën e marrjes me qira të hapësirave. Prioritet në përzgjedhjen e këtyre subjekteve kanë hotelet me hapësirë plazhi para, si dhe strukturat akomoduese që janë me afërsi me stacionin e plazhit. Më pas renditen lokalet e shërbimit me kapacitet mbi 20 tavolina dhe të kenë hapësirë plazhi para strukturës. Gjatë aplikimit, subjektet duhet të kenë një plan operimi i cili të përfshijë sipërfaqen e kërkuar të përdorimit, numrin e çadrave dhe të shezllonave të llogaritura në përputhje me sipërfaqen e kërkuar, si dhe masat që do të ndërmerren për respektimin e kushteve dhe të kritereve të higjienës. Për shkak të koronavirusit është ngritur një strukturë e re, Komiteti i Menaxhimit të Sezonit Turistik, i cili miraton hartën e stacioneve të plazhit si dhe plazhet publike, të cilat pajisen me një numër të veçantë identifikues. Sipas vendimit të qeverisë, aktualisht 80% e sipërfaqeve të plazheve do të jetë nën menaxhimin privat, ndërsa 20% do të jetë publik. Por ky raport nuk është respektuar dhe privatët kanë pushtuar thuajse të gjithë hapësirën bregdetare. Me gjithë premtimin e kryeministrit se plazhi do t'i rikthehet popullit, sërish edhe në rregulloren e re, 80% e tyre do të jenë private, por lejet do të shfuqizohen tërësisht dhe do të rijepen nga e para.
Sipas këtij vendimi të Këshillit të Ministrave, për ruajtjen e rendit dhe të sigurisë publike në plazhe ngarkohet Ministria e Brendshme. Për zbatimin e masave parandaluese në plazhe për COVID-19 ngarkohen forcat e armatosura. Për pastrimin, mirëmbajtjen si dhe pajisje me infrastrukturën mbështetëse dhe ndarjen e sinjalistikës përkatëse të plazheve bëhet nga njësitë e qeverisjes vendore. Nga Durrësi, Ministri i Turizmit Blendi Klosi deklaroi për afatet e aplikimit për licencë për të marrë në menaxhim hapësirat bregdetare, si edhe tha se në zonat ku nuk ka hotele, vija bregdetare do të jepet privatëve për menaxhim, por 20% duhet të jetë e lirë. Sistemi do të jetë një sistem elektronik në e-Albania. Nga 1 deri në 15 qershor do të pranohen aplikimet. Mjafton të futësh numrin e NIPT-it që ka biznesi. Ne do të kërkojmë hapësira shumë më mëdha publike edhe për qytetarët, por edhe në hapësira të cilat do t'i afrohet hoteleve dhe restoranteve në zona që s'ka hotele, do të jetë e menaxhuar sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, 80% private, pra me sezona dhe me çadra, dhe të këto zona 20% do duhet t'i afrohet publikut. Bizneset përshëndesin hapjen e aktivitetit ekonomik, por i bëjnë thirrje qeverisë që të financojë sektoret e prekur nga kriza. Ata thonë se nuk marrin dot kredi në banka pasi i friksohen borxheve të reja dhe bëjnë thirrje që fondet që jepen nga donatorët e huaj të injektohen tek sipërmarrja në formën e overdraftit dhe jo huaje. Përfaqësues të bizneseve thonë se ekonomia shqiptare është e goditur në çdo zinxhir si pasojë e masave shtrënguese nga COVID-19 dhe rnisja e aktivitetit ekonomik është një hap i mirëpritur. Por sektor të veçantë, si turizmi, sipas kryetares së Bashkimit të Dhomave të Tregtisë, Ines Muçostepa, kanë nevojë për mbështetje urgjente, pasi një pjesë e këtyre subjekteve nuk kanë përfituar nga mbështetjet e qeverisë. Sektori i turizmit duhet të jetë një sektor që shpresojmë në paketën e tretë ekonomike të ketë një ndihmë të drejtë për drejtë nga ana e shtetit. Është një sektor goxha i goditur duke llogaritur dhe tërmetin e nëntorit, një sektor i cili vazhdon të ketë kredi në kurrizë për të investuar akoma më tej dhe kredit sovrane nuk e kanë ndihmuar dot, sepse duke pasur dhe kredi të mëparshme, duke u konsideruar shpesh si biznese me një farë risku dhe për faktin që kanë pasur borxhe kashi bankave, deri tani edhe përthithja e fondeve të garantësisë sovrane nuk ka qenë mirë nga ky sektor. Pak nëjësi ka edhe për garancinë e dytë sovrane të vënë në dispozicion nga qeveria. Interes i cili duket relativisht i lartë tek 5%. Është konsideruar goxha e lartë duke konsideruar dhe normat e tjera të interesit për garancitë sovrane të lançuara në rajon të cilat kanë qenë diku te 1%. Ne kishim kërkuar diku te 0,2%. Zoti Zef Shtjefni, prodhuesi i industrisë qeramike, thotë se fabrikat i fiku për më shumë se 3 muaj si pasojë e COVID-19 dhe në këto momente mbështetja që duhet të jap shteti është në formë overdrafti dhe jo me kredi. Asistenca që duhet të japin institucionet financiare është përmes bankave në formën e overdrafteve që nërmarrjet e rentabel të rinë të rinë ndezur. E kam thënë që ditët e para kur plasi pandemia, ne duhet bëjmë që mos ndalojmë ekonominë, merrni borxh. Po ne kemi frikë marrim borxh tani se do të thuash kur do t'i shlyejmë të borxhe, se gjatë kemi overdraftet bankave të konsumuara gjatë kësaj kohe. Për emisionin Pro Business në Klan Plus, Shtjefni thotë se një ndihmë e madhe për bizneset prodhuese do të ishte edhe ulja e çmimit të energjisë elektrike në mënyrë që të jenë më konkurrent me produktet e tyre. Të nderuar televizionistë, këtu kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.